Fal natyrës së bukur, ajrit pastër dhe ushimit mirë, fshati rreq në malësi të madhe vitet e fundit po tërheq turistë të shumtë. Bukuritë natyrore të malësisë madhe janë pafundme. Një prej tyre është dhe fshati rreq, i njohur ndryshe edhe për masivin e gështenjave. Por fal investimeve të bëra nga qeveria, gjithashtu dhe nga bizneset private, kjo zonë është kthyer në një atraksion turistik për turistat vendas dhe tuaj. Në masivet pyjore të rreqit janë hapur shtigje për lëvizjen turistike të këmbësorëve, motoristëve dhe së fundmi edhe për turizmin e bicikletave, ndërsa në promovimin e zonës ka ndikuar edhe ndërtimi i bujtinave dhe restoranteve të reja. Bizneset kanë pasur një mëri të jashtëzakonshme në ringjalljen e kësaj zone, ku kemi struktura turistike që kanë një aktivitet gjithë vjetor, sigurisht pikun e tyre kanë gjatë sezonit të gështenjave, por gjatë gjithë vitit kanë pasur zhvillim dhe kanë pasur një numër shumë të lartë turistësh. Investova unë, ky kushrini, ai tjetri, ja katër persona që investuam edhe u afruan njerëzit. Duke qenë një zonë e qetë e bukur relaksuese, kemi menduar që të hapim restorantin. Ne po rritemi më shumë duke qenë se ka kërkesa nga tuj, po ofrojmë më shumë dhoma që t'i ofrojmë kushtet klientave tonë. Bukuritë natyrore, duke i shtuar edhe ato historike, tradicionale e kulturore, e bën rreqin në malësitë madhe një zonë me potencial të madh turistik.